Kuvendit, edhe angazhimin edhe propozimin për Po besoj që Memli Krasniqi është live, nëse po transmetoj. Hajde. Jo, mirë është. Po. Është është seanca e njëjtë, po është vazhdimi i seancës, ka kuptim me ndryshu ndonjë qëndrim apo një vendim kur ndryshojnë rrethanat dhe konteksti, por në mungesë ndryshimit rrethanave dhe kontekstit, edhe vendimi dhe qëndrimi vazhdon me qenë i njëjtë. Faleminderit. Duhesh me ia pranu njerit, i shkurt është edhe preciz ke në deklarim. Ju ndërpreva tek... Betimi për drejtësi. Betimi, këta i thojnë betimi për drejtësi edhe e pashë dhe u mundova me riformulu se është mundet Betim Musliu mi padit manej nëse dënë. Po thoni është tentim për me iu adresu një shtrese të caktuar.